Këshilltarët e BDI-së në komunën e Tetovës skandal me akuza në drejtim të Bilal Kasamit, për të cilin thonë se nuk ka transparencë në lidhje me organizimin e transportit të nxënësve. Për shkak të premtimeve të Bilal Kasamit, kryetarit komunës Tetovës, për transparencë dhe llogaridhënie, sot kemi dalë të denoncojmë dy skandale të radhës, të cilat kanë të bëjnë me anashkalimin e këtyre dy parimeve të demokracisë, përkatësisht me borxhet nëpër shkolla dhe transportin e nxënësve të shkollave të mesme dhe fillore në komunën e Tetovës. Së pari, qytetarët duhet të informohen se shkolla e mesme mjekësore Nikola Shtenjë Tetov, sipas raportit të Ministrisë së Financave për vitin 2024, është në borxh maramendes prej 500.000 eurove. Rritjen e borxhit të kësaj shkolle duhet ta sqarojë drejtori i shkollës së bashku me udhëhecin e sektorit për arsim pranë komunës së Tetovës. Së dyti, Komuna e Tetovës, duke pasur marrëveshje me një kompani transporti e cila vetë se ka licencë dhe leje për transport të nxënësve, ka vendosur që këtë marrëveshje ta shkëpus për t'i dhënë tenderin prej rreth 1 milion eurosh një kompanie tjetër të afërt me Bilal Kasami. Bëhet fjalë për kompaninë Bashkim Turs, e cila nuk posedon leje dhe orar pune të dhënë nga Komuna e Tetovës. Për ne si parti politike, nuk është e rëndësishme as pak se cila kompani fiton tenderin në komunë, përderisa kompanitë që paguën nga taksa paguese tetovar i plotësojnë kushtet dhe kanë leje të nevojshme për bartjen e nxënësve, sepse për ne pikë së pari është e rëndësishme siguria e nxënësve. Arsyeja e reagimit ton qëndron në faktin se kompania e cila ka marrë pjesë dhe detyrë për bartjen e nxënësve nuk ka leje për këtë veprimtari dhe konform kësaj nuk ka as orar të përcaktuar me ligj. Kjo na çon të dyshojmë se Bilal Kasami ka bërë marrëveshje sy në sy duke anashkaluar të gjitha procedurat ligjore. Hapja e shpalljes për marrjen e lejes na është sjellë në Këshill Komunal me datë 26/8/2024 dhe ajo ende është e hapur. Kjo dëshmon qartë se kompania e cila vetë se ka nisur veprimtarinë e bartjes së nxënësve nuk posedon leje konform predispozitave ligjore.